Lëvizja vetëvendosje do ta pres me protest presidentin serb Aleksandar Vučić, i cili do të vizitoj Tiranën në kuadër të takimit të tretë për mini Schengenin Ballkanik. Në një deklaratë për mediat, drejtuesi i lëvizjes për Shqipërinë u shpreh se është e papranueshme që kreu i shtetit serb të pritet si bamirës, kur në të vërtetë ai mohon gjenocidin dhe nuk e njeh Kosovën si shtet. Nëse do të përdisim në këtë hotel presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili është kriminal lufte për mendimin tonë, i cili nesër do filloj në Shqipëri disa aktivitete në formë bamirësie, dhe kjo bamirësi është edhe shpjarje që bëhet figurës së tij si kriminal lufte, sepse Vučić ka qenë ministër në qeverinë e Meshkovićit në vitet 99, kur janë bërë krimet të llatashme ndaj shqiptarëve. Serbia s'u ka kërkuar falje për krimet që janë bërë. Sipas vetëvendosjes, nisma e Schengenit rajonal është në dëm të shqiptarëve. Me një Schengeni nuk bërë asgjë tjetër veç se vafëron shqiptarët. Është një fasad për të shtuar hegemoninë serbe në rajon dhe për të lënë mundësi depërtimit më të madh të ekonomisë serbe në Kosovë, në Shqipëri, Maqedoni edhe më gjerë. Për këtë arsye duhet kundërshtuar. Liderët e Ballkanit mblidhen këtë fundjavë në Tiranë për të konkretizuar projektin e Schengenit. Kosova nuk do të jetë pjesë e nismës pasi presidenti Hashim Thaçi e refuzoi ftesën e kryeministrit Edi Rama.